Mirë mbrëma të ndëruar të lëshkues. Zahir Pajaziti ishte njëri ndër figurat më të lavdishme për lirin e atë dhe oton. Ai së bashku me shokët e ti në luften guerile që bënin, kanë arritur që të thyenin armikun në shumë aksione. Avnia Jeti është bashkëluftetari më i afërt i heroit Zahir Pajaziti, të cilin e kemi sonte në një rrëfim ekskluziv për emisionin Personale në përvjetorin e rënjes së heroit Zahir Pajaziti. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin Personale. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Është kënaqësi t'ju kemi në studio dhe për të sjellur rrëfimin tuaj të luftës. Natyrisht që pjesë e saj keni qenë që nga mosha 17 vjeçare, pra një themi në një moshë të njom. Ashtu sikurse shumë bashkëmoshatar tuaj ku keni dhënë kontributin për shërimin e Kosovës, pra lirinë që sot e gëzojmë ne dhe e gëzojnë fëmijët tonë. Historit e juaja janë edhe histori e gjithë popullit Kosovës. Do të shohim fotografinë e parë sonte në ekran, që në se emisioni përcillet vazhdimisht me fotografi, po ashtu edhe me video të ndryshme. Kjo është pra një fotografi e juaja, po shihni që jeni në moshë shumë i ri. Në fakt, menzi ju njoha nga fotografia, po bartni armë dhe sigurisht që keni qenë duke përgati për ndonjë prej aksioneve. Në ndërko, fillimisht, se si u bët pjesë e ushtrisë qirimtare të Kosovës? Po, realisht, të këthemi në kohë, Kosova ishte okupume totalisht. Pro, edhe radhitja ime dhe, dhe më thonë, njohja me Zahirin nuk ishte rastësisht. Mua me Zahirin më njoftoi vllovi im Nazmia Jeti, i cili ishte edhe i burguesëm politik, dhe ishte, në 89-ën, ishte krah për krah me Alia Jetin, ku edhe Aliv vritet. E vunë burgun, në vitin 1991, ai detyruhet me lëshu Kosovën, ilegalisht, po, Nazmiu, dhe emigron në Zvicër. Pra, ai vazhdimisht nuk u nal kur për organizimin e grupeve ilegale, deri te një themelimi një organizate, dhe më thunë që i bën bolë Sërbis, dhe më thunë që e godet. Me Zahirin më ka njëftu e thash pro vlov, ku më thët që shka takaj e thët filen personin, unë atë dit pro 24 djetur, dhe vitit 1994, atë dit e këm taku dhe atë dit këm më thu për Tiron me Zahirin. E kemi të një fotografi tuaj në këtu bashk me Zahir Pajazitin, këtu sigurisht që jeni me bashkëluftëtarët, me shokët tuaj tjerë? Po, këtu jem me bashkëluftëtarët, dhe më thonë, gjatë luftës, kur lufta ka fillu, dhe më thonë, frontale, me shokët e njësitit, pro, ku ne kemi qeni njësit e litë bukure e mirë, kemi posë bukur aksione, ta janë shokët e mi, dhe më thonë, të njësitit. Cili jeni ju këmë e tesh atë zeza? Jam me syza atje. A, me syza atje, po. Ku e di, ku i ku mora atje syza, ku të kuna jenë kom. Cili vit është kë? Kja është 98-a. 98-es, oke, do të këthemi tek fotografit e më hershme, pra fotografin me Zahir Pajazitin. Kjo është fatë e juaja. Po. Sigurisht do të janë i Shqipëri këtu, apo jo? Po, këtu jem në Kruj. Në Kruj? Po. Po, si shkuat në Shqipëri, për çka, për çfarë qëllimi? Po, Zahir Pajaziti dhe Nazmia Jeti, dhe më thonë, jenë juftë që nga vitet 90-a. Kanë qenë shok. Kanë qenë shok. Pro, një dit në telefon, mu më tha personalisht që shko ta këje, thët, një djollë, thët, një me amin Zahir, thët, edhe hajdi, thët, dhe në Tiron. Të shtu në nuk, thë shme ordhë në Tiron, qysh, shko tha ta këve me ta, tha se, ajdi bjen. Edhe u ta këva, po atë dit, dhe më thonë mu më rohë me pritë e fakulteti filologjik, erdhaj, që nga aty, dhe më thonë, stacion të autobusa në Prishtinë dhe për Prizren. Ju nuk e dinit se për çfarë arsye po shkonin në Shqipëri? Po në me qëllim thash ta takoj vllovën. Sa ai ishin domethënë në Zvicër, hash po do më mthirr, më po dhe domethënë ajo rrugë ishte shumë e vështirë. Domethënë tash pashtrikut më ju ngjit aty në Birzhe me 10 orë, por bura ishte bukur e madhe. Nuk e kisha na i provoj.
sepse nga po dujeva atje bie shlorë të asko, na si në qytetë fort bie shtë si kemi shkel me kom, bie shtë më dhoja, po thëmë. Edhe, une nuk e dish as si shkuat atje as, qka shtë. Kur fillum më unë gjitë bie shtë atje, bora derin në shuk, thashtu në po këthena, thashtu s'kam qa libi, së s'pa më interesash me po kërkën. Edhe, më thonë, atë inotin matë madhë që ja ku morë, se sa herë e veçma, a e kem goti, se i ke kur ma nga se kemi posë. A i na u thumë gjithë notën, e s'mujtë me mri dhejt një, se dhe më thonë në mromjen dytë, sepse dhe defektet të atina i personit me makinë shtu, po me i fjollë që thujnë zite u linit me po, rrugës, me shkuat, po, absolut. Pastaj atje kur shkuat kë takuat? Atje mas 3-4 dite erdhë në Zmiv, dhe më thonë nga Zvicra, u takuam edhe për herë të por, aty këm një në bisede si për, kur i tha Zahiri, që po bojmë, tha, se tha po shkanë, tha ku avën, tha, edhe apeshenja po njën i tha ju, që dy polis, tha, në kejtë shotrat e po dujevës, tha, i rejnë, i maltretujnë, tha, kujnë i metna, që po, se po rrimë, se po heshtëm. Ajë në një farë forme, kërkojnë nga vlov, që të mbështetet financiarisht. Edhe gjatë bisedav aty, aja, jo për i ditë, po vazhdimisht, më thonë aty e kuptum, që bashkërasisht së më ka thirë, sepse i besimit, më thonë, ndër familje dhe ndërish, i ndërtum qysh më aty, sepse u dashin edhe kësi njerëz. Dhe pasaj, vlau juaj, e siguroj mbështetjen financiare nga diaspora për të nisur fakt aksionet e para, temi organizimin. E vërtet, i ndimaj, tash realisht nuk e di so, po na dykun mas 4 muive u këthyëm. Kishit takimet e tjera me dikën tjetër në Shqipëri, sepse në atë ko përflitej që kanë qenë edhe disa ushtarë të cilet janë stërvitur në Shqipëri. Po, njerëz, po, të... A keni takuar dikë prej atë në vjestarëve të QK-së? Po, po, vjestarë të QK-së... Ju e keni ditur që fakt vesh po pregaditen për luftë? Jo, pak ma vënë unë e mura vesh atje, sepse... Po, dhe për gjatë qëndrimit në Shqipëri? Po, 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 tjetër... Takuat edhe ata ushtarë që stërvitëshin atje? Ma shumë, për shembul, unë e kam një nxori aty që e ka takuat një e prurë, që e ka stërvit në vitin 1991, burri, dhe më thonë, i shkonë në cept rrugës të shqitë forat zeza edhe banone. Po. Sepse aja koha, dhe më thonë, nga regjimi e demokracia, ku e dion e qysh reformat, edhe ata ishin konë detyrum, dhe më thonë, me i largua që domi maj madhë që kanë ditë me bondaj aty në njerëzve. Dhe për 6 orë kanë qëndrua dhe kur nuk kanë bisedua. Detalisht nuk e di që a i ka kërku Zahiri, që a ka dosh me full, për një farë forme, më thonë edhe unë e umërzita atë shumë, se nuk më isha isha edhe në moshë i ri, nuk sigurisht gjoku, nuk më lejke vesh një ven atë, dhe dykurën e i thash hajde se edhe ka pak ka një fjole, thë ishin. Më thonë, nuk isha, thjeshtë së më interesik edhe që a po dhe me bisedua, po të anaj ma vënë, tha ja, tha se kjo është, tha, e prurë u shtarak, tha edhe, po tha shaj së të falke, tha shaj, po, dëmë thunë në minjarajkë. Për kë është e fjolla? Për një e prurë u shtarak, dëmë thunë që e ka stërvit Zahirin, vitin 1991. Po e emnin s'ma ka thunë dhe që më konë interesu me... Me kuptu. Me kuptu, me ditë. E kështë proaj, dëmë thunë, ka qeni i pregaditu, nashtë edhe për një fjollë, për një informohet. Pra, Zahiri ka qenë edhe i stërvitur që nga vite, filime i viteve 90-ta në Shqipëri. 91-ën, po ka shkuë me disa njerëz që në natë moshëm ka unë i riu, të më thonë, masit jëm taku me të, dal nga dalje, këm kuptua dhe veprimtarin e tinej. Dhe pasa ju u këthyët në Kosovë? U këthyëm në Kosovë. Filuat pregaditjet? Mas 2-3 dite jemi taku edhe me Hakifin, të më thonë, njipin e tinej, që Zahiri, për shembol, në atë familje ka posë mështetjen matë modhe që ka mund mja bo dikush për strehime, për ushqime, për... Kur, në Shqipëri?
Ja janë kanë në Kosovë, në Podujia, në Ladavs, familje të Hakifet. Edhe për mua për shembull aja inkuadrimi ishte një farforme ndal ga dal. Edhe psikikisht, edhe mu përboll me dhe situata që për shembull me gjithë se na me polici dhe ishëm balafaquese, nuk shkoj këtë dy javë ditë ose një muaj pa na kontrolue policia, për shembull vitin 1993, te Hoxha e Mën Mirëfës, për shembull nxinet një arsenal bukur i madh i armatimit në atë kohë, për shembull këtu murtoja 500 mitraljezat, 53-shat e këta, në Podujev, kur jenë zonë, dhe më thonë, edhe të një jafër i Miami, Faiku, që pastaj është Burgos, me Haradyn Hysenit, e këta, dhe më thonë, kanë qenë grupe që kanë tentu ma heret me punue. Po. Për shembull, aja ku më kujtuat, ka qenë të merë, për shembull, familjes që tortura që ju kanë bërë nga ona e policisë sërbe. Absolut. Dhe kështu pastaj filloi edhe organizimi për aksionet e para. Si u bë përzgjedhja e ushtarëve që të ishin pjesë e zonës Llopit? Po, përzgjedhje për biesë, nuk e di që ka posë. Apo kushdo që ka qenë? Kushdo që ka qenë, jo, po masi jemi njoftu me Hakifin, me këta djemë, mas një kohë, dikun ka mes i vitit 95, aty prafërsisht, ka ordhë Rustem Mustafa, ku mas dy dite që kam bisedue, lidhje me, se lidhja ka ordhë, dhe më thonë ka qenë në përmes Murat Hajjetit, që a i ka qenë ilegal e dhaj në Tiranë, sepse Zahiri të anaj dhe ma vën ka lëviza nej, i ka njoftë gjithë njerë që i kanë qëndrua për shembol në Tiron, për shembol Fatmir Humulli atje, Nazmi Zuka, e bukur dhe djem tjirë që kanë qëndrua, se kanë qenë ma heret të përndikur. Edhe se ka ka orë lidhja me Rustem Mustafën, edhe se më ka bo për shtypje, është fërt interesant me ditë, po mas dy ditë dhe më thunë kemi hyjë në aksion. Zahiri e ka posë një farë strategjie, kështë gjenë që këtë ditën e por, dytën, ta fësë në aksion, pas taj letë ta këtë sigurin dhe më thonë daj ati, daj personi. E Remi ka pru këta tjërë, për shemblë, mua Remin e Shukrin e Sejden. Nërsa ma vënd, dykun ka fillimi vitit 96, ka ordhe lirë kënu shifëci, Shajp Haziri, Najm Hyseni, Selim Haziri, ndërsa këta kam posë një lidhje matë forë, dhe më thunë, me Shajp Hazirin, sepse e kanë qenë bashkë 91 në stërvitje, pra nuk kam posë një vojtë fort më me ditë kush ka është, sepse këta jenë njoftë qyshë në stërvitje 91. Si ka qenë bashkëpunimi me zonat të tjera të ushtrisë shqiptare të Kosovës, me zonën e Drinicës, pastaj me zonën e Dukagjinit? A ka pasur bashkëpunim të mirë, apo ka pasur konflikte me zveti, sepse e di me vendarje në fraksionët UÇK-së dhe Farkut? Tani kja lidhja e grupit të Llopit me këto zonat tjera, dikun ka 96-a pra është bo lidhja me Najt Hasonin. Dhe më thonë që është krijuën nga Zvitra. Lidhjen me Najt Hasonin, dhe më thonë, është morë në Zvitër. Ismet Avdullohi ka kontaktu me këtu strukturat e LPK-s, Ali Ahmetin, Gjavit Halitin, Azem Sylin, nuk jam fërti sigur. Dhe ne kanë dhonë lidhjen në Kosovë. Për këtë arsye, pra... Për mes Najt Hasonit. Najtin më ne qitë në kontakt këtu në Kosovë. Jemi taku, pra, me Najt Hasonin, kua e ka bo lidhen të anaj me grupe tira. Po, një dhët me potencuar që Zahiri ka pos potencial që edhe atje familjet e brezin kufitorë me Shqipni, dhe më thonë ka ditë me shrytzue edhe lidhjet familjore dhe shuk tirë. Për shembull, si që ka shfrytzuar në atë kuptimin pozitiv, po thëmë,
familjen e në Libisht, mbi emrin asoj familje si a di, po një minipi ka qenë, që aty në ka dhënë bëgë në atë ku kërë jemi shku na, dhe në ka përcil dhe ridikun. Ka ma vën lidhje dhe më thonë që e në dhënë edhe me Edmund Hoxhën e Astriti Gjakuës për shemëll, që ne për mes Astritit, familje tinej... Po me komandantet në mes veti, si i kishin raportet? Po tash ta thëmë të drejten, atëherë nuk është diskutue kush është komandant, a kush është ushtor. Sepse... E kur dolin komandantat pas luftes? Ja, pas luftes. Na... Kur është diskutu, po mendoj, se thatë ju nuk është diskutu? Po për shembull në atë periudhë, 95-6, kur aty... Fillimet e para, po? Po ka qëndruar një shtab qëndruar, që kanë qenë, dëmëdhëm, duga gjinit, drenicë dhe të... Lopit. Lopit. Shtirit kanë fillu më bodhen, tira komuna, pro. Po, na atë realisht, qka ka dojë Zahir Bajaziti, pak pe thujnë dhe pak pe potencujnë. Zahir Bajaziti ka dojë me ishtri lidhjet edhe në Macedoninë, edhe në Preshjevë. Pro, ishte ma shumë i organizumë që grupet ilegale të fuqizuhen. Dhe krasë këtyne ndërtuat edhe një strukturë politike mirë fillë që ka me ditë realisht me që mesoj, dhe më thunë, me bokrojnë politikë. Jënë që të formë, për shemëll që thuhet e flitet shumë, që pa dyshim pa jahupë kontributin askujsës, që bashkë thuhet që është kryuë u që këja nga strukturat e LPK-së. Për shemëll të... Cilë është mendimi juaj, sepse pas luftës i domos ka ndalur zëra, ndoshta edhe janë shty pak ndërmes veti se ku ka njës lufta mas pari. Po, ku ka njës lufta, unë e thashe dhe ma herë që një shtab qëndruar ka egzistuar në Prishtinë. Pro, qaj është brumi një organizimit drejt një ushtrije masovike. A ka qenë komandanti juj me Farkun apo me pjesën tjetër? Shqe, të Zahir Bajaziti kësa dalimesh nuk ka posë. E keni bërë uniformën e UÇK-së? Në atë ku uniforma nuk ka posë. Këto fotografit që i pomë në vitet më të më vonshme, pra, ja, po e shumë. Këto jënë gjatë luftës 98, 99. Pra, e keni bërë uniformën e UÇK-së, jo Farkut? Po. Amblemen? Po, po, po. Na kemi luftuat, dhe më thunë, në emblemen e ushtrisë lindore të Kosovës. Këtu ma vënd të na jenë një farë forme, të shtu në përflasë, ashtë so di, edhe so jemi informumë. Po. Po, ushtria lindore e Kosovës është fillet e para, organizimin e soj e ka në Prishtinë. Pro, me një koordinator, na jetë Hasonin, që i ka mojtë me tirat komuna. Zahir Bajaziti, të më dhëmë veprimet e tinaj, të më dhëmë shkurja e tinaj në Shqipni, kriimi i këtyne shtigje për me dëpërtuje edhe armatimin me pru. Na, për shemën një rast, kure dërgën Qerim Kelmendin për Shërim, sepsaj në një aksion plaguhet, më dhëmë arrinë në përmes bozës pikës që e kriëm vetë, edhe qënë në përmes shishmonit dhe më thunë, pa ndime në kërkuj tjetër. Pro, ka qenë shumë e fështirë, sepse Zahirit është doshtë tjetë në bolë të aksionev, është doshtë pro këtu bozat i kriaj, dhe të furnizaj me armatim. Më thunë një përgjësi shumë e modhe. E për këtë arsye, pro, edhe një farëforme, ja jep atë epitetin organizatorë edhe promotor i ushtrisë lindore të Kosovës. A ka pasur konflikte mes ushtarëve të UÇK-s në atë ku? A e mbani mend ju? Konflikte cilës natyrë? Mes veti. Unë nuk e di. Për pushtet, lufta, për pozita, po qka do tjetër? Nuk e besaj, sepse na edhe kur kemi veprua, unë e bethëm që njët vetë Zahir Bajaziti nuk e ka thunë që unë e jem komandanë. Ta është durën zemër me thonë që kërë ta këshëm me të pritëshëm që farë detyre për në jepë, apo në jepë shumë tronë, apo diskutuim, edhe
nëse dikush ka mujt me konë kras, parabar me zahar pa jazitin, a i vesh ka posë qef, sepse ju ka ndosht shtyllat furta. Po. Cilat nga aksionet mbahen mend, sepse keni pasur disa prej aksioneve të zonës juj? Për shembull, unë e mboj mend që kam qenë edhe me të në aksion sulmi i stacionit policis, kër është morë në nivel veni më sulmi më, kam qenë krak-krak me të, po edhe ku më kam bulue, dhe më thonë me orëm, që mu ka detyru, mu afrue, dherin 10 metra afër stacionit policis, në po dujiv, pro ka qenë aksion shumë i rrezikshëm, sepse se kem ditë ka lëvizin forcat. Keni humbur ushtarë në atë aksion, apo jo? Ushtarë, ushtrinë shqiptare të Kosovës, nuk kemi humbur deri në kliqin që i ka ndodhë plagosja e Qerim Kelmendit me Adrianin, që është plagos, pro dhe e ka dërguë për shërim. Po atentatin ndaj Cipiripit, kush e ka bërë? Unë e kom thonë dhe bukur her tjera, atë ditë e kemi përcjell i gjithë njësiti, sepse aje ka qeni pamshirëshëm, ku në podujiv, diku 94, 95, dhe me thonë me stups, tu i rejë njerëst, bi emni aty, emni s'pëm kujtuhet, po një cubal edhe një vlahik, ashtu so moj men, i ka mytë me stups. Edhe, dhe me thonë, për atë, a i rekene për qytet, bëjke dhunë, pro një makinë njivë, me dy policë, ishte në gjendje një fshatë të tërin ta... A ka qenë i veshur me uniformë? Po. A i ka qenë policë, i ordën dykun për Serbia. Dhe në një periudh, ja maltretej familjen edhe Zahirit, ku ja, më thunë, edhe babën edhe vlodhë. Zahiri, në atë kuptimin, u të merrua, edhe vendosi që ditë ma, pëso ma porë, që ta ekzekutaj. Edhe në mledhi njeve shokve, tha që ta shëtutje ku të takohëm, ta godosëm. Atë dite kemi përcil komplet njësiti, po foti tinaj nuk e takum diten, edhe na shkum në një bazat jema spishav ku e kemi posë, ku ne ka ofruë kushërini Fadil Pajaziti, i Zahirit, që ka posë shpine tjetër kuj, se s'ka qene Fadilit, edhe shkum na u shpërndom, atjo në qëndrova një orë dy me të, edhe vendosa me shku pi shpije. Po gjatë rrugtimit, me menje thash, mos shkaj aty, shkaj të dojt. Këm posë dojt aty afer, qytet e stadiumi i qytetit, edhe asë aty nuk më nejt. Dikun ka ora, 10:30, 11:00, tash s'pëm kujtuhet sak, lëviza drejt për e bërë të spitalit, aty ka qenë një lokal, ku rrëshin të rritë, si në cepë kështu si s'ka ju maj, peshe jogën e atinej. Edhe ishkon të pi, me ishin konë edhe dy femna dhe dë njerës tjerë, edhe vendosa me shkua mes pishav qytetit edhe me lajmru Zahirit. U afruva ndirë, ne kemi posë një loj parulle, ku jemi morë vesh edhe dollë. Thash, Cipiripi është të pi, thash, në lokal të sufit. Saj pronore ka posë hendin ashtu. Tha, shkëpritëm, në një barra tje ka qenë me thejra, me pandërtim, tha, shkëpritëm aty, tha, se kam një mosafirë dhe së për muj dalë. Tha, derin kash minuta. Nëse nuk vje, tha vazhdan. Shkova në nërthera dhe prita, erdhë. E kish pru nga shtëpia deri te stacioni i trena. Në atë ku e kish pa pru Fadili me kerë, të më thonë një arma të ësë, edhe vjem të akëm mëme. Na vazhdojmë drejt, afër lokalit aty, edhe e diskutum, edhe më tha, a mund tha me himrena, tha edhe me ekzekutue. Unë e kisha frigen e njerëzve tjerë. Orme dhe
thash se kam këtë siguri, thash mrena nuk guxoj. Mm-hmm. Kisha frikë që pe dëmtoj tjetër kënë, po, pa fajshëm. Ka qenë edhe në shoqëri dhe me... Po, me femna e me, thash... Femra tjera, po. Kisha frikë realisht me hi aty edhe... Të shtata njerës të tjena, shas kam posë faj. Edhe... Pritëm na në një kanal atëherë, infrastruktura ka qenë e keqe, u pozicionum aty. Ai doli nga lokali në ato në rrugë për nevojat vetat. Mm-hmm. Edhe aty, dhe më thunë... Aty ke një zënë? Kërsitje Kalashnikove, po fatkesisht nuk është vro. Nuk është vro. Kam, dhe më thunë, i plagur. Kam betur gjoll? I gjoll, po sa për ta ditë që edhe me përvuhet, dhe më thunë, plumin e shqiptarit. Mm-hmm. Bukurin ka posë shumë plumba, apo jo? Ka posë 7. 7 plumba? Pa. Edhe ju e latë ashtu në vend? Ma, e që, vazhdum në rrugën tënë. Okay. S'kishëm nevoj, na më morë mu me ta. Ndego. Dhe pasaj, e ka vazhdu për sëri, apo ka vdek? Ja, ja. Aj, më vonë? Ja, ja, me shërim ajo morë, me muje, me... Po sa kemi... Pas vrosës Zahirit, po. Ne shkumën Shqipëri me Ilirku në Shqiefsin, sepse u zbuluam, e dë njerës që erdhen nga po do Ijeva, në Tiron, një muhabet e sipër, po më thëtë, tha ti për rinë Tiron, tha e Cipiripi, tha e ka qitë tavolinin, me disë rrugë, tha e pëpin kafe, pëpin bira. Kur, Podujev? Podujev. Edhe unë jeva shumë i fyëm. Mm-hmm. Edhe muhabet e sipër, dhe më thunë, tash në nuk e di shumë a qëndërën ajo. Po. Edhe muhabet e sipër me Ilirin, Hashilir thash po shkoj. Ja ba tha se sësht, ashtë të thavesh për të mundës. Tha se sësht. Në më thunë, ma hiku pa ka tharë. Se... Po nuk ka qenë e vërtet? Ja kishtë qenë. A ka qenë e vërtet? Po. Po, në më thunë, në isha ilegal. Po, ka qenë o shëru, pas të kohë shpejt. Po, me të mjeta. Uh-huh. Me të mjeta, në më thunë. Të më dhoja, po, shaj u rejtje. Po, sot keni ndonjë informacion, është gjalla, yes, po ka vdek, nuk keni informacionet të tila. Gjithashtu, thuhet për Zahir Pajazitin që ka pasur një balafaqim edhe me Arkonin. Një prej kriminalëve më të mëdhaj të Serbisë. Tashtë, kjo aksioni kur është morë në stacion, në për stacionit të policisë, në Podujeve, në Kërpime dhe në Lozhan, masë aja ka ndodhë me e premte me 2 gusht 1996. Aty në stacionin e Podujevës jenë bo do dome në makina jenë, sepse bombe e dorës edhe derivate që i kanë mojt aty rezervat, dhe më thonë jenë kallë dhe kanë bo një dëmë. Dhe sigurisht që për Serbin ishte një goditje këgje e mirë që në mund zemër edhe në stacion policisë me u bo aty aksione, u krijoi kë një siguri për ta. Mm-hmm. Dhe sigurisht atje e kanë vendosur që të vi Arkoni që t'ju jap zemër. Dhe atë ditë e diele ka qenë, unë dola nga shtëpia për me pi një kafe, weekend. Oh. Dhe në atë rrugë aty, ku është stacioni i policisë, e po, i posh, ata ishin trupa, dhe më thunë, të armatës të mirë, me do gjipa të zi, me do loj ormsh, bukur të mira, të shku dhe kështu, edhe ishte një gardë kështu, nër 2 metra njerëz nuk ishë. Edhe ka kaloj, unë Arkonin në 2 metra e posh. E kisha një revule me veti, po ishte pa arritës ma ja punë, po nuk e disha që Zahiri ashtë në Podujeva tje në atë bazën ku ishëm të flejtë, apo në Prishtinë. Edhe thashtë të provaj. Shkova e takova, po ishëm veqën e ajë. Mm-hmm. Dhe më thonë këta shuk tjerë, nuk ishin të njëftuam, edhe ishe qëtësiu, dashke me ruë qëtësin, ne për obligimet veta familjore, ku e di, edhe na e vendësëm, sepse nga pishat e qytetit ku jënë, del në magistrolën Prishtinish. Kush? Më thonë, ka rrugë atje, okay. Edhe jenë ora kështu. Mm-hmm. Edhe tha, hajte tha, se përprovujmë, tha, përshkujmë, tha, te merdori atje. Në hymjet merdorit, është
edhe në unë djathën, majtën, është një pëll. Thëtë, mos pa vjenë. Qa me bo, thash, na, po shkujmë, thapë e pravujmë. E murëm ka një jokënë, e fëtëm kalashnikua vatë nërë jokënë, shku me pozicionum në atë pëllin aty, po a i kështë e pa vazhdu për Prishtinë, pro që u këthyëm edhe kja ka qenë gjorja e. Kjo pas ka qenë gjorja, jo diçka tjetër, po. Do të shumë edhe disa fotografi të tjera që i kemi këtu edhe ti komentojmë bashkë. Ma të regoni, ku jeni me këtë, ku jeni në këtë vend, me këtë jeni fotografi? Këtu jemë në fshotin Pëtëk, mas disa strëvitjev që i kemi bo me shukët, pro që i kemi një njësit, dhe e kemi bo këtë fotografi, këta djemë dhe më thunë matë mirë të komunës që janë sot endë të gjithë gjallë? Këtu nga këta ushtarë? Sa briu atje, dhe më thunë, me këtë kapelen, aje ka unë bjetën komunikacion. Pas luftës? Po, ky Fatmir Hyseni është dëshmur. Po? Ka rohë dëshmur, pro e një familje të modhe, pro e një familje. E këta djemë, nuk po muhe dhe me identifiku me ta moskat, nuk po muhe me identifiku kështu realisht. Po, dhe të shumë edhe fotografit e tjera. Këtu? Këtu jëm me Adrian Krasniqin, pro heruin e Kosovës, mas kër kemi kaluën në Tiron, mas vrosjes, Zahirit, Hakifit, edhe jemi detyrua dhe më thunë me dollën në Shqipëri, në banesën e Adrianit, ku në këmë qëndrua këtu shumë, edhe këmë qëndrua me Adrianin shumë. Këtu është një farë që kemi stërvit pak me revolle, edhe kuhën e lirë dhe më thonë kalli shumë. I keni kallu kështu, po. Shumë, kemi ndërsta edhe fotografit e tjera, po. Këtu jemë në fshoti në Bronjë, ku edhe ka qenë vje e frontit, pro. Me këta djemët, këti e di që i kemi thonë vëglësh, se me shkërë po. Ka të moshës, apo? Po edhe me të rëpak. E përbjes kërkoj folje, se nuk muna me i dit me emna. I keni harru? I kom harru emna. Nuk i keni taku këta shokët e luftës? Ja, pa, po i takoj kështu e ri me ta, po për momentin me emna. Nuk po të bje me ndemri. Nuk kërkoj folje, po i mbo dhe dë vjetë. Sigurisht, sigurisht. Do të akthim edhe njerë të këfotoja me Zahir Pajazitin, flasim pak për momentin e vrasis e ti. Cili ka qenë takimi i fundit i juaj me të dhe që kam boni me të? Në atë periud, pro gjenja ishte eronë. Regjimi veç arrastejke njerëz. Filloj këta të organizatës të LKÇK-s, juronu në gjurëm, dhe më thonë që arrestu e Avni Klinoku e tjërë këta, dhe na pa dyshim që u dashke me mu pregadite dhe me konë matë vedeshëm, edhe këtu tema dhe më thonë kanë qenë diskutush me shumë. Edhe një pytje këtu, se kërkoj falje që për ju ndërprej, është vërtet që ka qenë i arrestuar nga shteti shqiptar Zahir Pajaziti? Pse? Po, dikunë në vitet 93-ta, aje vjen nga Shqipëria me armatim, ku me veti kishë pos një disa bomba 10, ku e di, sakt tasht, edhe kopit nga patrullat e kufitore Shqipëris, dhe arrestuhet. Tasht, na mui me i dhonë gjyra qëfore dojmë, cilë është realiteti, si pas jush? Me qenë se gjeni qenë, natyrisht në atë kohët. Shteti në kohë qore pa ndalua kur nëzhen me armatim. Po. Edhe tani, a i pa të verifikua një farëforme, pe ditë kushije, sepse në Shqipëri kanë mujtë me shkua dhe jo njerëz që ja kanë doshtë mire në Kosovës edhe Shqipërisë. Po. E kanë ndalua, dhe më thonë, me armatim, po konsiderot nuk kam posë, sepse njerës kanë dërhyjë, edhe është verifikua kush është, edhe kanë ditë që ka qenë një njëri në stërvitje, në vitin 1991,
edhe po nuk e kam posë këtë farë konsiderote, dhe më thunë, ndaj njerëzve të organizumë, ose njerëzve të ushtrisë. Për shembull, unë e kam edhe një ngjarje kur kemi kalu mas vrosjes Zahirit me Ilir Kunushiesin edhe Shaibin, atër ishe 97 armujat veso së filluun edhe na ndalun në Bajram Sër, i shërbimi informativ, policia na bile na kape një kofe të prit me ongër buk, sepse na u lodhëm shumë rrugës, të më thunë nga shishmonin bobajt buks e dulën në Bajram Sër, aty mos të thëjsh anë jemen unë, që realisht ishëm takuna me Zahirin 91-ën, po paten mu s'jel kesh. Po i thash atina i inspektora, qa isha i njeri, hasho t'i zët një, unë këm thash, takoj e thëm thire se mund është me thirë. Personin thash edhe din kush jem. Ata zërë me radio lidhje, me komunikim, edhe erdhaj. Më thunë, fillimisht në shprehi, dhe më thunë, ngushllime për Zahirin, edhe tha, mëso mërni tha me këta djemë, tha se jenë djemë tonë, tha edhe Lenin. Pra nuk keni pasur mbështetje, mirë kuptim të madhë nga shtetë i shqiptarë? Po, une me në ja. S'keni pas. Okej. Okay. Cili ishte takimi i fundit pra me Zahirin? Dhe më thunë, një ditë para vrosjes, diku para dite 11 ora, ne jemi takue, kemi qëndru pak bashk, dhe aty kemi dasht me vazhduhe për Prishtinë. Po ngu mua nga makina në te stacioni autobusav, më ka zbrit Hakife. Tha le, tha, mësë merë tha me të, ja bu një Zahiri, tha se veç për më bënin teloshe, tha në kerë, se na edhe në kerë nga smëshmi. Në më dhunë, me kona ju ullëm për porone me rrëp, cigurise, lidhësha në fyte, më dhunë, u godit shumë me të në atë kuptimin, edhe tha nalje, tha dhe është drëp, edhe unë e duela, dhe më thunë, nga makina, e për vrosjen, dhe më thunë, e këmë morë vesh, njësë, këmë bisedue në telefon edhe atë ditë, më thunë, ditën e vrosjes, të kënë ka ura 11. Këmë fullë në telefon me të, qyshë më nëjshë me dëkode, me bisedue, dhe e kom dërprije telefonin, kam dollë në qytet, se telefonin e kom përdur nga shtëpia dojve. Më thunë edhe kur këna full me vlonë tim Zvicër, Nazmim edhe me Ismetin, edhe dollë në qytetu, e të njësërët dhe më thunë e kom morë vesh nga vlovi i Hakifit Sabedini, së në dollë normalisht, edhe para shkullës teknikë atë u takum, atë e poshën ftyrë, a ju mënua pak mu më shifë, po së thash, qau bo sa bedin, tha, ja tha, kur gjitha tha, po pak një farë, qako, tha, kanë bondeshe, tha, ta djemë, tha, edhe, janë, tha, thash, a jenë lëndu e shumë, a ku janë, sepse Zahiri me shku në spitalë edhe ishë problem, po, tha, thash, e qa po këtu, thash, pësë po shkanë, e më nëjke kështu me kësi me më kra, me më këshyre dhe më më shef me i mje, saj fillimisht paku të rëndit kërë më po muhe. Se edhe më në hëgja dhe më thoni shkon paletë njeftim, edhe nuk e dike, nuk u dike kush është i treti. Në më thonë, edhe familje e Zahirit kërë i kanë morë vesh, edhe familje e Hakifit, se në më është dhe më thonë, pak dalim kemi posë me në mundin, dhe më thonë, këta kanë menua që jëmune. Ta shkërë më ka po, a ju... Po shtangë, po. Thashe, pëse s'po shkën, thashe, pëse s'po shkujmë, thashe, jesë zban, thashe... Thashe, që po bojmë, na... Thashe, avni, thashe, vëlla, thashe, Hakifi u dikë. Thashe... Më thonë, mu pak mu hupi kështu... Thashe, më dhëtë me shku, thashe, Zahiri, thashe, dhëtë me... Për më ma thonë, nuk më ike. Thashe, avni, thashe... O vrotha dhe Zahire. Më dhënë mu në mos... Keni shtonë. Zdita kur gjë, tha, për në gëmë, tha, ikë, tha, për këty, bilim muar pej qendrës aty, edhe fillum, më dhënë, nga pishat e qytetit, me...
tha, mos rrëth a ikë. Më shefu, thash po. Edhe, do më thonë, me motërën time, edhe me një qikë dojës, jemi strehu në një familje këtu të një teze e gruës. Time kemi nejtë atë notë, do më thonë, ishte nota ma e të mërshme. Edhe nga ty e këmë vendusë, do më thonë, me shku edhe në vërrim. Me motër timen edhe me qikë dojës, ishte, do më thonë, edhe populli ishte një farëfurë me në heshtje kështu e kuptoj se kë ka vro një rivë që i ka kry ato aksionet. Aksionet, po. Më thonë ishte njështë. A keni dyshime për vrasin e ti? Dyshime. Tash na e dim që Serbia këtu ka qëndruë gjatë. Sigurimin shtetënore ka pos të furt. Më thonë. A ka pos mundësi me pos bashkëpunëtor shqiptar? Po, mjesën e UÇK-së, në qatë periudhë. Yes, besa. Ose... Ta një ma vënë kur jenë rritë rodhë dhe ushtrinë shqiptore të Kosovës. Për çka keni përmendur një deklaratë në Ajit Hasanin për rrjedhje të informacionit nga ai? Jënë këtë kontest. Po? Sepse na me në Ajitin edhe jem shuk, jem mish. Në Ajit Hasani, dhe më thonë, ajit dhëtë me bu një pyetje ku shumë qiti mua. Po tash në ashtë edhe nuk është pyetje legjitime, sepse ka punua armiku, ka vepru armiku. Për shembull, Ajit Hasani ka qenë i burgosur edhe ma herë. Më thonë, sigurimi i shtetit, njerës t'i ka njoft në gishta. Sidomos ata që ka ndonë nga dyrët e ty në burgje, vaninaj, ato familje, gjithmonë njën konë të dëvëzhgume, të përthilta, ashtë telefonat, ato kanë mujtë diçka me rrjedhë, po nuk është, jo fjolla, tradhdi nuk ekzistan. Gjatë punës në atonë mujtë me gabua. Pra juve ju kanë zirë për kontestit, kure keni përmendur në Ajit Hasanin. Po ta është vetë vetiju, dhe më thunë edhe pyetja shkën, kushe zbuloj në Ajit Hasanin, sepse ishte koordinator, dhe më thunë edhe Për e thëmë që Serbia ka mundë për me punu, ka ditë me punu, ka po sistem, konë ku e fështirë na me mujtë, është e qëdicme për shembol që na ka vazhduhe 3 vjetë. Po folë Zahir Bajazitit, organizimi tinaj, punët e motë nësi thujnë me milimetra edhe na ka... Po, si mbeti pasaj shtabi pas vrasjes e Zahir Bajazitit? Po shtabi... Për shembol, mas vrosës tinaj, u vro dhe Hakifi, më thunë, lidhjet u shkëpëtën. Po. Po, ishte një farë shpresë, kështu që në kur shkujmë në Tiron, më thunë, mujë mu taku e prapë. Me ata njerë që, më thunë, jemi taku me Qerim Kelmendin, ndjerën e me Adrionin e me këta, kër jemi shku atje, se këtu s'kemi posë mundësi. Dhe nga tje, dhe më dhunë të koordinum, ka dal-dal, hap mas hopi, edhe kemi arrit, për shembol, të i kryo lidhjet njëri mas njëri, Ilir Konushiev si vjen edhe në Podujiv, ku i kontakton këta djemët, dhe fillon prap në gjallja ushtrinë shqiptare të Kosovës, sepse njëve morali realisht në ro, jo pëm djemët më të mirë, djemët më të furt, edhe ishte problem. Për shembol, qëndrimi këty në djemëve në Kosovë, në gjitha të merë që e krijoj ke Serbia atë frigë, më dhunë ishte bukure eronë. Edhe Ilir Konushiev si futet në Kosovë, në Podujiv, takën, jo që i bjenë morali, jo që djemë të ri dhe më dhunë menojnë që mësë me filluë. Po në rrëdhë dhe u që kësë dhe më thunë rritën prapë, ku une kërë jë ndollë në Bajgur dhe më thunë një organizu dhe aty, për shemëll për mu ka qenë krenaria me modhe, kërë i këmë po djemë të aty në uniforma, edhe këmë thunë, tash nuk është rrezik. Po ata djemë që e kanë vazhduar rrugën e Mazroqës Zahir Bajazitit, për shemëll për mu ata jenë heroj gjollë, si Lazni Maqastina, Lativ Goshi,
Qel Goshi, e kita ta djemë tirë që kanë vazhduar rrugën, nuk e kanë lënë dhe më thoni farë me dërzu pushken. Po, po ja kanë dhonë edhe ma të furë dhe më thonë pushken. Kanë vazhduar ende. Do të shumë tani një video. Kjo është dita e çlirimit të Kosovës. Në një nga qytetet e Kosovës më duket është në qytetin e Prizrenit, nëse nuk gaboj kjo. Kur kuptua ty se Kosova po çlirohet? Po, tani ndërhyrja e NATO-s. Me ndërhyrjen e NATO-s, po. Po, është, kjo është një ndjenjë bukur kështu e përzime. Ashtë neve në përmole, na metën bukur shuk. U vronë beteja, për shemëll nuk... Ishte këgja një ndjenjë, nuk e di si me përshkrua. So vind të një fargëzimi, kujtuhen, djemë dhe më thunë që e në vro, po e thëmë për një muja dy, si për bjes nuk e disha asë që përbohet. Tanaj pak ma vën e fillum që duhet ka pak me dole, me mu liru për atyneve, emocioneve. Pa. Si vlerësoni sjellën ushtarëve tu që kësë me njerë pas luftës? Sjellja ushtarëve, unë e menoj që është korrekte, po flasë për ushtorë, neve nuk patë mundësi gjatë luftës dhe më thonë në atë kuptimin që me i pregadit edhe politikisht, sepse ishëm ditë natë në beteja me armikun, djemë e muren që misioni ushtorit përfundën sit larguat Serbia pej Kosovëve, pra ishëm pa pregaditur një farë forme për jithë nërmole. Po kisha dosh ma shumë. Uzurpimet e pronave që u bën, janë bërë në emër të UÇK-së, apo me të vërtetë i bën ushtarët e saj? Tashtë, jem so vjetë të bënë ma shlirimit, 22 vjetë. Po. Institucionet e Kosovës janë, drejtësia është, prokuroria është, nëse avnia i e ti ka uzërpua, ose i ka bërë zhdikoj, letë të mpretë prokurori që aty të dira, unë e japë përgjithsi për vete, edhe nuk kam nevoj me komentu për tjë, se ushtori e ka kryu misionin e vetë, qatë di që e ka lonë pushken, edhe nëse a i dënë me ruë, vetë vetën, si vlerë, ka mujtë me ruë, nëse ka dosh me ozërpue, letë ozërpën, nuk jem kompetent, më thonë janë organet e... Letë e njekun, po jënë nëmen të UÇK-së, po si... Si individ. Si individ, sës ushtori, ushtrishin të orët Kosovë, së ne besaj që nuk është hi me ozërpue, s'ka posë qëllim, unë e po flasë për njerës që i një edhe këm posë punë me ta në vijat frundit, sepse nuk e kemi ditë asë njerës që dolëm. Po të anaj ka pak rrethje, ka pak mundësi të vëgla dhe më thunë për me i rehabilitue nga Kosova ishte e keqe, presioni ishte madhë për shembl, se që ndodhë dikun, pse avni nuk bon e kështu asë pse, thunën e me atë pjesë nuk duas me diskutue. Cilë është mendimi juaj për gjykatën speciale? Po, gjykata speciale, që atë thëmë e bojshëm me shnet e kemi votue. Po. Para se të kalim tek pjesa e fundit, ku me gjithdo mësafer komentojmë disa prej liderve të partive politike, liderve të politikës Kosovës, do t'a bëjë dhe një pytje, juve ju kanë vra dy vlazër, apo jo? Njërin gjatë luftës, njërin pas luftës. Ja, ja. Një vlo. Ja, pas luftës është vro vlovi, jam, se alia jetin unë e vlo nuk e ka. A, okej. Aja është i fshotit sfeqen, na jim të fshotit miras për më podu jiv, po shumë e nga të rrujnë për shkak bjenit, edhe historis familjore. Edhe boba ja li se ko emnin Adem e ka pos, Adem
ajeti, boba jali ajetit, Adem ajeti, këtu i nga të ruet. Nërka është një vla, ju është vrarë pas luftës? Një vla është vrarë pas luftës, dhe më thonë, e ka vrarë miku i vetë. Miku i vetë, më për qështje personale të tyre? Qështje personale, vetë i ka zgjedhë, vetë i ka bombeq, ku e di që. Kalim tek pjesa e fundi, do të shojmë fotografin e parë. Cilë është mendimi juaj për Hashim Thaqin? Po, Hashim Thaqin e ka posë fështirë. E keni takuar? E kom takuar nja 2-3 herë, kër ka orë si kryetori i PDK-s. Pas luftës. Pas luftës. Në PDK-s, kështu një përshëndetje, se me siguri s'ke shkua, se o dashke me... E ka posë fështirë, dhe më thunë, ka ndohë tranzicionet më dhoja, dhe më thunë, ushtrisë mja hjekon për i dure, me i ullë gjokrat, se e ka posë fështirë. E ka posë fështirë. Ta na i ramë bujia atje me... Sot është në Hagë. është në Hagë, na e di impresionin që ja u bëjke deputetve, i shola delfa që e bordhë, edhe i ka të zënë edhe Hagës edhe Busë që kemi gashën me... Me qëse për 20 vite është u dheqër kryesisht nga ish komandant të UÇK-së vendi, jonë, sa është bërë për të mbrojtur në ratë të parë vlerat e ushtris edhe luftës shqirimtarët Kosovës? Unë e menaj që pak, tash me mundësit, besë që kam posë... Mundësi ma shumë? Ma shumë, është bërë pak, përshamë nuk kam posë rast dhe ligje dhe kështu me i përcjellë me shukë, përshka këti interesit të shëqotës dhe këtu, më thonë, përbis jem për të merë, jem për tërpë. Më thonë, 101, 101, se une nuk besoj asë një deputeti i Kosovës që menon, përshamë, mësë me posë një dignitet ushtori, po më kujtuhet një deklarimi hykmet e Bajramit, sa më kujtuhet, se zdu të jem gabim, kur thëtë që duhet mja o tërhjesë se bëllë, kështu me sa diju në mështë, e ka pa dhonë një deklaratë në... Më dhënë, unë e menej që këta djemë të luftës kanë edhe plogë, kanë edhe probleme të lojnëlejshme, edhe menej që duhet një farë aspekti pak ma dinitet që me... Se këta kur mujnë... Lëlloj budgjeti me do, për shambull, për vetje, për... Pa nevoj, se kur është, se shteti kërkën shumë, po pa nevoj hargjime, pa... Se nuk është vetë sektori i veteranve, po... Dë më thonë, shëndet si kesh, në arsim kesh. Shëmë edhe fotografin tjetër, dhe është Ramush Haradinaj. Po Ramushin, e kam me kështu dhe personal, një familje që... Ka dhonë bukur shumë për venë, si e si komandant luftës dhe me thonë, e kom takua dhe gjatë luftës, vesh vullnet, vesh shpresë dhe për ushtorë. Mas lufte, si politikan, kam në e farkomenti, nuk e di. Shumë edhe fotografinë e fundit për sonte. Është Kryeministri Albin Kurti. Kryeministri Albin Kurti, në filet e pora, dhe më thonë, dhe vetë vendosjes, dykon vitin 1995, kur ka orën për dujiv, kom posa... Dhe të vendosjes? Po, po. 2005, po më ndërën. 2005. Okej, të atë 1995. E, po, kërkaj folje, dhe më thonë, jemi taku me të, kemi bisedue, me zyre, me... Ja, kom botë mëndshme, ka vazhdua pak, një aksion ka qenë i policisë që i falenderoj edhe policinë, një farfur me malan me dëpërtu e pej podujive në Prishtinë, edhe ma vënd të anaj pak, se filloj rrëth pushtetit pak, mësë me dhunën e ka përdurë shumë. Sot si Kryeministrë si e vlerësoni? Ka problemet më dhoja.
ka probleme të mëdha, tash me hije me don zoti bilisht korrupsion. E largon. E largon. Fjalët i ka dhënë kryeministri është sovronin e ko ve Shqipëri të mora. Lënë të falenderoj shumë për kohën që keni gjetur, të jeni pjesë e misionit personale, për të sjellur rrëfimin i cili natyrisht që për juve emocionalisht është i vështirë, por që është rëndësishme të kujtohet të brezave, të rritë Kosovës, historia e lavdishme e popullit tonë. Faleminderit juve, respekt. Ishte kënaqësi edhe njëherë. Të nderuar teleshikues, kaq sa i përket këtij emisioni, të ftuar kishim ish ushtarin e Ushtrisë Shërimtare të Kosovës, zotrin Avni Ajeti. Unë ju falenderoj të gjithë juve për vëmendjen dhe ju ftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëroni me programet e televizionit Ukazhini. Natën e mirë dhe mirëmbrëmje.